Mira, ku jemi tani për të folur edhe me gazetaren tonë Luela Myftari, shikoni në ekran. Mirëmëngjes Luela. Mirëmëngjes. Rikthim të mbar në dita jonë, edhe pse ti në fakt në punë ke qenë gjatë kësaj kohe. Dhe për të komentuar edhe mjaft nga aktivitetet që tani më kanë rinisur apo jo? Po, në fakt ky është misioni jon, edhe misioni çdo tente në dita jon, kështu që besoj që do fillojmë me aktivitetet e kulturës, shpresoj që të kemi sa më shumë në këtë kohë ndonse të vështirë, po megjithatë kanë rinisur edhe disa nga aktivitetet e kulturës që Luela, para se të fillojmë me disa prej atyre që do të prezantojmë për këtë javë, doja të bëja një pyetje, meqë ritakohemi mbas po themi rreth 6 javësh që nuk kemi qenë së bashku dhe natyrisht që ti je vetvetja edhe kur s'ka program. Na trego pak si e ke parë këtë jetën kulturore, artistike, këto muajt e verës, gushtin edhe fillimin e shtatorit? Tirana, kryeqyteti, ka qenë pa diskutim një kryeqyteti paralizuar nga ana kulturore. Nuk ka pasur një galeri aktive, nuk ka pasur një muze aktiv, por gjithsesi do të mund të shihnim dhe të vizitonim, së paku galerit dhe muzet që kanë qenë të hapura zyrtarisht, do të mund të shihnim ekspozitat që apo pavionet që ata kanë gati gjithë një. Pra në muzeun historik kombëtar nuk do të gjenim ndonjë gjë të re, po ashtu edhe në galerinë kombëtare. Përveç koleksioneve të tyre, përveç koleksioneve të tyre që shumica e kryeqytetasve po themi i ka parë, qoftë edhe fëmijët, sepse ka organizime gjatë vitit shkollor për të vizituar muzet. Pra nuk kemi pasur diçka të re, ka qenë një situatë gati e paralizuar nga ana kulturore, ka pasur shfaqje tek tuk një apo dy ditë në kushte, po themi, me masa sigurie shumë të larta për shkak të virusit, për shkak të COVID-19, por në rrethe ka pasur diçka më shumë, ka pasur parqet arkeologjike vizita, po themi, dhe pa diskutim disa festivale, siç është festivali i filmit në Pogradec, i cili alternon midis ushqimit, kulinarisë, kulturës së zonës, po ashtu edhe filmave ballkanik që kanë bërritur. Nuk kanë pushuar, po themi, shfaqjet e filmave artistik, por sigurisht në masa të rrepta sigurie. Aktiviteti ka qenë po thuajse i vendosur në Bregdet apo në zonat ku janë turistike, por Tirana jo, Tirana ka qenë shumë e varfër. Patëm edhe në Korçë, se mos gaboj, një festival teatrosh ku janë ndarë dhe çmime gjithashtu. Festivali, po, është festivali komedisi i cili zhvillohet çdo vit. Kam përshtypjen se i ka kaluar 10 vite tradit Kokofest. Është festivali që mbledh komedit e gjithë rreteve, trupave teatrale në rrethe dhe i bën bashk pastaj në Kokofest. Kokofest, ashtu si çdo festival tjetër, ka rezultuar... Do shpërthejnë qeshur apo edhe njerë Kokofest. Po, në fakt është zgjedhur emri i tillë për t'i shkuar komedis, për t'u përqasur pak më mirë me komedin, edhe Kokofest pa diskutim që ka pasur gërçet e veta, po themi, për shkak të skenave teatrale që duhet të jenë jashtë, edhe janë zgjedhur, po themi, si muzeu i shkollës shqipe ose shkolla e parë shqipe oborri aty pranë apo shëtitoria për të realizuar shfaqjet. Ka pasur vështirësi pafund për realizimin e tyre për shkak të ndriçimit, për shkak të fonisë, për shkak të zhurmave që pa diskutim do ndikonin në shfaqje. Tjetër arsye pse paraliza dhe festivalet nuk kanë qenë të njëjta është edhe fakti që numri i shfaqjeve teatrale, por edhe i filmave, produksioneve kinematografike në festivalet e filmave që janë zhvilluar janë shumë të vegjël. Pra është paralizuar produkti i artistik e sigurisht edhe festivalet apo po themi këto kinemat, pa diskutim që kam pasur. Po kinemat e dim që janë mbyllur, janë hapur në vende të tjera të botës. Ky është një debat që nuk na takon ne ta bëjmë, me thënë drejtën, por kinemat e hapura. Por kinemat e hapura, teatri vet në formën e vet origjinale është bërë i hapur. Amfiteatri është para teatrit, para sallave, si në Greqinë e lashtë, po themi e një lirie gjithë kundit. Ne kemi shkuar drejt kësaj. Ne nuk kemi parasysh shfaqje, po s'do ishte keq, për shembull, po themi turbina nga amfiteatri është vetëm 200 metra në Via Erore, po nuk kemi parë për shembull që
të ndërmerrin ndonjë gjë. Gjithë vera ka qenë, nuk e di, do të kishte qenë mirë. Jo, për gjatë verës nuk ka pasur, është e vërtetë. Nuk ka pasur shfaqje teatrale për gjatë verës, por edhe këto që kanë bëritur këtë fundjavë, pra mund të themi që zyrtarisht këtë fundjavë ne kemi pasur shfaqje teatrale, por gjatë verës jo. Tirana absolutisht në rrethe edhe më pak, po themi. Të vetmet mundësi kanë qenë muzet, parqet arkeologjike apo qoftë edhe po themi galerit private kryesisht. Qartë. Ndërkohë po shkojmë dhe pamjet, por që pasi do ta diskutojmë. Ky është Cezari. Ky është Cezari, është një shfaqje nuk kemi krijuar shfaqje të reja. Domethënë duhet të thënë që ndoshta pandemia në botë frymëzoi disa artistë të krijonin edhe të realizonin qoftë vepra teatrale po edhe muzikë. Nuk e di, në Shqipëri nuk ka ndodhur e njëjta gjë. Nuk ka ndodhur, nuk duket sikur kemi krijime të reja, dhe jemi detyruar të vendosim shfaqje të vjetra të repertorit të viteve të kaluara apo të vitit 2019. Jul Cezari është një nga ato shfaqje të cilat janë vënë më parë në skenë, po ashtu Jul Cezari premierën e parë ka pasur në Oborrin midis dy teatrove. Ish obori midis dy teatrove, sepse tani më nuk janë dy teatro aty. Kështu që në një farë mënyre, premiera e saj ka qenë në një ambient të jashtëm. Pra, regjizori i huaj e ka konceptuar të gjithë këtë shfaqje në një ambient të jashtëm. Të njëjtën gjë kanë bërë edhe këtë fundjavë aktorët e Jul Cezarit, të cilët e kanë risjell në amfiteatrin ose në atë mini skenën e vogël në Universitetin e Arteve. Ndërkohë po shikojmë pamjet e shfaqjes, do të kemi protagonistët dhe regjizorin pak më vonë dhe këtu në Dita Jonë për të mësuar më shumë prej tyre, por që gjithsesi, nëse mund ta ndihmosh edhe ti me një informacion para praktike parë shfaqjen. Po flasim tash për kalim nga Jul Cezarit tek ata hyn patrokitur. Ata hyn patrokitur, ka qenë një tjetër shfaqje që këtë fundjavë, si thua, ka çelur virtualisht, zyrtarisht sezonin artistik në Tiranë. Pra kanë qenë vetëm këto dy shfaqje të cilat janë vënë në kryeqytet dhe ata hyn patrokitur është një dramë. Nuk mund të them komedi e zezë, sepse nuk ka realisht shumë komedi, por është një teatër absurd i cili rrëfen historinë e një çifti që pa diskutim presin sigurimin e shtetit dhe përpiqen të gjejë një faj tek njëri tjetri. Kështu që ata hyjnë patrokitur, në fakt nuk hyjnë aktorët patrokitur, nëse do duhet të sqarojmë këtë pjesë. Hyn sigurimi i shtetit patrokitur, ashtu siç ka hyrë gjithmonë në familje shqiptare gjatë periudhës së diktaturës. E ky çift, drama e këtij çifti në fakt duke pritur që të vinë t'i arrestojmë apo t'i pyesin të kthehen në xhelat të njëri tjetrit, të kalojnë po themi periudha shumë të vështira duke rikthyer gjithë jetën e tyre bashkëshortore, për të gjetur një faj, a e gjen një faj apo jo, besoj që do duhet t'i lëm publikut që ta zbuloj nëse ata kanë faj, nëse ata duhet t'i trëmben një gjykimi nga sigurimi i shtetit apo jo. E vërtetë është që Luela pra ku është vendosur kjo shfaqje? Kjo shfaqje është vendosur në muzeun me gjethe, ose shtëpia me gjethe, si që i lojmë të gjithë. Për të pasur, është obori i pasëmi shtëpisë me gjethe. Se vështirë për të reguar nga pamje, se duhet sigurisht është një skenë. Telefoni, me qënë se jemi të kjo skenë, telefoni është një nga objektet i cili është marrë nga muzeu gjetheve, nga shtëpia i gjetheve, për të dhënë pikërisht të lidhje midis komunizmit, midis përgjimit, midis tmerrit dhe ankthit që ofronte zakonisht sigurimi i shtetit, qoftë edhe me një telefon apo me një kalim pranë pallatit të një çifti edhe sa dyshime. Vetëm prezenca brenda në dhomë e zgjatimi i sigurimit të shtetit. Do të mësojmë më shumë në fakt. Kështu që ka një lidhje tepër të veçantë për faktin pse kjo vepër u vendos në muzeu, në muzeun me gjethe apo në shtëpinë me gjethe, sepse ka lidhje me diktaturën edhe sigurisht disa objekte vetë regjisori Armand Bora ka zgjedhur që t'i marrin nga shtëpia me gjethe në oborrin e pastëm për t'i treguar publikut pikërisht lidhje. Edhe kjo në masa të sigurt, ta sigurisë. Natyrisht, do të kemi shumë me protagonistët pas pak do të jenë këtu në studion ton për të intervistuar dhe për të na dhënë më tepër informacion. Do të ishte shumë mirë sepse realisht të dy janë aktor dhe pedagog të shkëlqyer, dhe Armand Bora me siguri do ta shpjegoj sepse ka zgjedhur këtë dhe kjo është një shfaqje aulon që është vendosur gati 8 vite më parë në skenë. Çdo vit
do me thënë ka atë mesazh të fort me cilin u krijua, për shkak se edhe shoqëria shqiptare ende nuk ka bërë hapa për të shkuar, për të zbuluar shumë çka. Kështu që është sa e dimshme që kjo shfaqje para 8 vitesh ka qenë me këtë mesazh të fort dhe pas 8 vitesh vjen po sërish me këtë mesazh. Mirë, Luela, duhet të ndalemi paksa në kronikën e ditës së djeshme, ti përgatite një material shumë interesant në lidhje me historinë 100 vjeçare të abetares shqiptare. Por përpara se të lidhemi tek kjo temë, do doja të ndiqnim kronikën dhe më pas e komentojmë bashkë. Ishte viti 1844 kur për herë të parë shqiptarët mund të kishin një abetare. Thuajse 176 vite më parë, këto faqe konsideroheshin si arma më e fuqishme për të shkëputur nga varësia e arsimit në gjuhë të huaja. Quaj e vetari shqip i Naumve Qilharxhit dhe i gjeni të ekspozuar në Muzeun Historik Kombëtar. Nëpërmjet këtyre abetareve mund të gjendet rrugëtimi i fjalës shqip, i fjalëve të ndryshme, se si kanë evoluar dhe se si kanë ardhur nga një periudhë ku shqipja fillon dhe vetë pastrohet nga ato që quhen në gjuhësi barbarizme, pra përdorimi i fjalëve osmane, turqisht, greqisht apo dhe italisht, krijimi neologjizmave të reja, por dhe konceptet pedagogjike të cilat rezultojnë që të jenë moderne në atë kohë dhe se çfarë i afroi brezit të ri të shqiptarëve. Kjo abetare bashkë me shumë të tjera, thuajse 100 vite histori të mësimit të shkronjave shqipe, janë nxjerrë nga arkivat e bibliotekës kombëtare për të rrëfyer një histori të dijes që vinte nga përtej kufit. Risia dhe njerë në vëmëndje kontribute shumë të çmuara ndonjëherë dhe të haruara të personalitetet ndryshme të kulturës sonë kombëtare. Kam parasysh këtu një abetare në original që është shkruar nga Anastas Kulurioti, një veprimtar i shquar kulturor të diasporës sonë arvanitase në Greqi, pikërisht për abetare gjuhës shqipe, apo dhe abetare të nënshkruara me firmën e katër përfaqësuesve të njohur të Komitetit Stambollit, pra të Sami Frashit, Santasinit, Jani Vretos dhe Koto Hoxhit, çka tregon edhe një herë për që ku shqiptarët bashkojnë bashkë bëjnë punë shumë të mira, punëra të cilat mbeten në memorien kombëtare. Një nga abetaret më joshse për studiuesit është ajo e realizuar nga Konstantin Kristoforidi, i cili në vitin 1867, bëtoj një abetare në gegnisht dhe në toskërisht për t'i treguar edhe turistëve të huaj sa e pasur është gjua shqipe. Mirë, ishte viti 1844, kur shqiptarët për herë të parë u bën me abetare në tyre, apo jo? Po, është në fakt një abetare e Naumve Qilharxhit, ka shumë ndryshime në 100 vite të mësimit, po themi, të shkronjave shqipe. Pa diskutim, po ky është hapi i parë që ne kemi hedhur në lëvrimin e abetareve, po themi, edhe është e vetmja abetare që ne kemi në gjendje shumë të mirë dhe e kemi ruajtur vërtet versionin e parë, ashtu siç do duhet të ruanim një pjesë të mirë të historisë. Ka qenë në arkivat e bibliotekës kombëtare dhe në 100 vjetorin e saj biblioteka ka shprehur dëshirën që pikrisht këta abetare ta publikojë dhe ta ekspozojnë në po themi ambientet e muzeut. Mund ta kishte ekspozuar bashkë me disa abetare të tjera në ambientet e bibliotekës, po hapësirat nuk ishin aq të mëdha, kështu që zgjodhëm muzeun. Nisë ekspozita në fakt me këto abetare të vitit 1844 për të vijuar pastaj me një histori gati 100 vjeçare të mësimit të shkronjave shqipe, të ekspozuara po themi në stenda të cilat sigurisht nuk mund të preken, por mund të shikohen nga lart. Ka ndryshime të jashtëzakonshme në shkronja, është një histori e tërë e mësimit të shkronjave shqipe, por mendoj unë edhe të mëvetësimit të arsimit shqiptar, po themi nga arsimi në gjuhë të huaj, sepse për vitet të tëra Shqipëria dhe shqiptarët, jo vetëm Shqipëria, po edhe shqiptarët e Malit Zi, po shqiptarët e Kosovës edhe ato të Çamërisë,
Pa diskutim mësoni në gjuhë të ndryshme. Natyrisht. Dhe arsimi shqiptar në një farë mënyre duke nisur nga kjo abetare e Naum Beqilargjit, pa diskutim që filloj të merte një loj pavarësie, si të thuash. Megjithatë, edhe në këto raste ka qëndruar pushka pas abetares, por abetarja është parë gjithmonë si një armë e fortë e arsimit shqiptar për të më vetësuar, si të thuash, nga shkollat edhe nga mësimet në gjuhë të huaj. Kështu që nuk e di, për mua sa më shumë lexon për atë periudhë kohore kur rilindasit veproni ata, rilindasit, aq më shumë admirim fiton për pjekën titanike që u zhdashën këtyre njerëzve, terrin që zotronte këto territore, po flasim terrin arsimor, s'kishte as gjuhë, s'kishte as gjuhë të shkruar, as njerëz shkolluar etj. Dhe këta që shkrinë gjithë pasurinë, çfarë kishin për ta bërë të mundur Shqipen, edhe ja ku është. Dhe për te i kësaj, po themi që vërtet shkrim pasurin e tyre, pasi botimet e abetareve të gjuhës Shqipe, po themi abetareve të para, kanë qënë të gjithat të shtypura në Bukuresht, në Vjenë, në Bruxelles, po themi në Stambol. Pra janë vënde europiane të cilat pa diskutim që kishin një kosto shumë të madhe në shtypjen dhe shpërndarjen e këtyre abetareve dhe pastaj kalimi dorë më dorë apo po themi transporti nga Shqipëria që sot neve kemi zyrtare në Maltë të Zi, Maqedoni, Kosova apo Çamrika që një përvoj tjetër e hidhur edhe e vështirë e shqiptarëve, një histori që i përket vërtet abetareve shqiptare. Do me dhe ne blend kemi pasur abetaren e parë shqiptare rreth vitit 1899, nëse mund të them të shtypur në Shkodër nga Shoqëria Bashkimi, është shumë vonë, është gati 50 vite vonë nga abetarja e parë shqiptare e gjuhës Shqipe, që tregon se neve nuk kemi pasur mundësi as të shtypim abetaret në vendin tonë. Pra nuk kemi pasur kushte të shpërndarjes, të shtypjes. Kjo i kushton të shumë, jo vetëm dietarëve shqiptarë, po të gjithë atyre që u bën pjesë e kësaj shpërndarjeje të dijes, po themi. Mirë, Luela. Shumë faleminderit, Luela. Faleminderit për informacionet që solle.